Fundjavat e shtatorit janë shoqëruar me fluks udhëtarësh në pikën kufitare të Morinit, numri më i lartë u përket qytetarëve të Kosovës që nisen drejt Republikës së Shqipërisë. Ata shprehen se ditët e pushimit vizitojnë njësër qytetesh si Vlora, Durrësi, Lezhë e të tjerë, ku drekojnë dhe relaksohen me familjet e tyre. Rastisht do të thoni shpesh fundjavë? Çdo muaj, çdo ditë drejt njëjtë. Cila qytet e vizitoni më shumë? Durrësi, kryesisht Vlora, nganjëherë edhe Shkodër. Nga Prishtina. Për ku jeni nisë? Po nisemi për Tiranë, jemi në rrugë për Tiranë, po. Për Tiranë për shëtitje, një drekë të mirë, pastaj kthejmë prapa. Kryesisht bregdeti i Durrësit, po edhe më poshtë deri në Vlorë, Tiranën shumë shpesh. Valloj bashku për çaf. Gjallë i drejt, për çaf, me vizitu pak Tiranën, është kryeqytet i mirë. Jo vetëm gjatë verës, ku bregdeti ka qenë në pika më frekuentuar në mas, por edhe vjeshta për shkak të motit të mirë po bën që lëvizjet të mos reduktohen në pikën kufitare të Morinit.